pyetet nëse do të shkonte në Amerikë, Kiara i jep përgjigjen e prerë: "Nuk kam në plan." Kiara ka realizuar një Ask Me Question ku është pyetur pse nuk shkon në Amerikë dhe të lind të bebin atje. Ajo është përgjigjur në mënyrë të prerë se nuk kam plan të shkoj askund tjetër. Duket se ajo nuk ka marrë në konsiderat diçka të tillë edhe pse familjarët e Luizit jetojnë atje. Ajo ka treguar gjithashtu se për momentin, përveç se Shqipërisë, nuk e kam në plan të lind në asnjë vend tjetër për bebin Eli, ka thënë ajo.